Është qeveri në detyrë, por një vendim të cilin e mori të hënën, njëri nga antarët e kabinetit të kryeministrit Isa Mustafa e quajti historik. Këtë epitet pak ose dytë fiskale i jadha zëvendës kryeministri Ramiz Kelmendi. Pakun fiskale ne kemi lehtësu mjetet e punës, nërsa me pakun fiskale dytë të gjithare për materialet do të lirohen nga dëgona në mënyrë që prodhusit të krijojnë një substancë materiale për rritjen e kualitetit. Kjo pako fiskale u inicua nga Ministria e Financave, shefi të cili Digaster, Abdullah Hoti rikujtoje se me pakon e parë, bizneset kanë përfitur rreth 27 milion euro lirime të ndryshme. A i pret që dhe pako e re të jetë e sukseshme. Disa prej masave kanë implikime bugjetore dhe ne jemi kujdesur që ato të implementohen në afatin kohor që mund të përballojmë kostat bugjetore të këtyre masave. Shumica masave janë vendime ekzekutive të qeverisë. Njëri nga ministrat në largim, gjatë diskutimit të 22 masave të pakos fiskale, kërkoi që të lirohen nga tatimi doganor të gjitha produktet vendore. Neve nuk na duhen që të konsiderohen produs vendor ata që lëndën e parë e importojnë 100% dhe pastaj mbojnë prodhime made in Kosova me lëndë që la vjen për vendet tjera. Bile këtu rekomandua që të hiqet akciza dhe për pem perime e verat vendore. Kë propozim u pëlqyen nga shefi i tyre. Unë vlerësoj se ato do të mirën në parasysh, edhe do të ishte mirë që të si tillat definohen derisa të nënshkruhet vendime për aprovimin e këtyre masave. Pas këtij diskutimi erdhi edhe miratimi i tyre. Nuk ka abstenime, s'koni ju falenderoj shumë. Për të njëjtin vendim, çdo ditës ministri Abdullah Hoti mbajti një konferencë për media. Edhe këtu u tha se 22 masat e pakos së dytë fiskale që do të miratohen një nga një në mbledhjet e ardhshme të qeverisë për të hyrë më pas në fuqi, do të sjellin rezultate për bizneset vendore.